Maskat në farmacitë e Shkodrës nuk do të mungojnë, pavarësisht kërkesave në rritje nga data 15 tetore në vazhdim, kur edhe fillon të zbatohet vendimi zyrtar për t'i mbajtur ato masivisht në të gjitha mjediset. Kryetaria urdhrit të farmacistit për qarkun e Shkodrës, ku drejt e Shazi, thotë se furnizimi është bërë me disa lloje maskash, në mënyrë që të plotësohen maksimalisht kërkesat e qytetarëve. Të gjitha farmacitë nuk kanë mungesa në lidhje me maskat. Ka maska të gjitha llojeve, qoftë në çmime, qoftë në cilësi, kështu që njerëzit kanë mundësi që këto mos t'i mungojnë asnjë çast atyre. Çmimi i maskave pranë farmacive është 30 lekë të reja. Qytetarët mund të zgjedhin si nga ato me një përdorim ashtu edhe ato që përdoren disa herë, pasi i lahen rregullisht. Me 30 lekë një mask kanë farmacitë tona. Është e përditshme. Por ka dhe maskat cilat lahen, cilat janë të prodhume të nga tekstilet, dhe këto lahen dhe manë për një periudhë më të gjatë. Ashtu si që kam thënë edhe një herë tjetër, edhe unë ashtu e kam. Pra kam tekstile dhe e përdor, e ke shumë përdorimshe. Dërsa lidhur me maska që shiten në mjediset të tjera, jashtë farmacive, Shasi tha se nuk është në kompetencën e farmacistëve të shprehen për cilësinë e tyre, pasi ata mbajnë përgjegjësi vetëm për furnizime që bëhen konform rregullave. Nuk jam informuar për cilat tregtojnë edhe të tjerët maska. Ne i marrim në magazinat tona, në depot farmaceutike. Janë të rregullta, janë me faturë të rregullta timore. Kështu që na jena 100% sigurt për këtë cilat tregtojmë ne. Edhe të fasoneve ne i marrim depo. Numri i farmacive në Shkodër është rreth 50, ndërsa në fshatra janë të regjistruara 8 agjenci farmaceutike.